shëqërit endet të pak konsoliduara. Tema mbi parazin gjdoher kanë gjallur debate të ashpra, sepse papajtu e shmëria është e praneshme që në fillem. Gjithashtu, risku i të keq kuptuarit, që lemshëm, apo pa që lemshëm, është shumë i madhë. Përveç kësaj, vetë barazia në vetë vete, nga njëra anë cilësohet si e mira a priori, mirë po, Ata që nuk pajtohen me këtë, pjesa tjetër pra, mendojnë se është e pa mundur që të jemi të gjithë të barabartë, ani pse mund të nxajmë shumë. Fraza se për para të gjithë jemi të barabartë, përveç që është e rëndësishme, me gjitha të nuk është e mjaftueshme për të hequr hendeku në pabarazis që egziston në mes të një burri dhe një gruaje. Duhet të shkohet për tej kësaj fraze duhet kërkuar në të gjitha nivellet strukturore, institucionale, qoqërore dhe kulturore. Linda Gusia është aktiviste për të drejta të njeriut dhe barazin gjinore, po ashtu është sociologe dhe ligjeron studimet gjinore në kuadr të Universitetit të Prishtinës në Departamentin e Sociologis. Mim Roma Sëndët dhe të të flasim për fenomenet të ndryshme shëshrore. Mirë po në qender të këti bashkëbisedimi, dhe të flasim për gratë. Dhe më thonë, dhe të flasim për gratë në kuptimin edhe si shëshrikë kosovare, po edhe si problem global. Me mua të fëtuar këm Linda Gusian, Linda Mirma Mirthirde. Në fajmë diri për fëtesën. Sëndë njën nga temat më aktuale sëndë n globalisht, po thujse, e si do mos në botën përëndimore, po globalisht, ë, është ë, problematika e ngacmimeve seksuale. Mm -hmm. Në rafshin sociologjik, që është e trajtoni? Um, po, vitëve të fund, vitin e fundit, si do mos, kjo, Me Too uh, Movement, um, ka që një, një devizje cila e um, nështë ka marë hovë në Hollywood, po është për hapë në, në vendet ndryshme a, në botë dhe ka qenë si gati si një levizje globale. Më um, ndoj që pikrish pëse sot edhe, edhe feminizmi edhe aktivizmi më barët shumë nga rjetet sociale edhe masovizohet për rjetetve sociale, mendoj ndoj që ka qenë një përsy edhe se mi tu ka marë hovë. Um, mendoj që është rëndësishme diskutimi rreth spektit gjërë, të nga cmim seksuale, në në prishtim kemi fillu me i diskutu problemin e nga cmim seksual, sidomos në Universitetin e Prishtinës, të format të ndryshme, fakti që nga smimi seksual është një fash spektri i gjonë i sieljeve, që kanë nën të cilat pjesë të të mu saksunu, mu regullu, edhe sësi mu i me kriju ambjente që janë ma pak seksiste, sidomos në universitetet dhe në vendet punës është pak e mjegullume me u ditë se është nga seksual? Qka saksisht mundet me konë nga seksual? Nuk është, unë mendoj që nështëta nuk është për, nështëta është maje me gullume për burra sepse ka qenë një farë trendi, një farë shushnije seksiste, ku prezenca e grave në hapsirë publike, veç prezenca atyne, ka nënkuptu që burrat mujnë me ingacmu edhe ato janë aty për ta. A, e mendoj që që kjo qosi <gjusie> <gjusie> ka, ka mjegullu, ka trubullu idinë që uh, e integritetit, dinitetit, uh, um, edhe asoj se me po grunë si uh, subjekt, jo si objekt uh, seksual, po më nëjë si subjekt, si, si qeni njërzore, jo si objekt seksual, mendoj që um, e fakti që po e diskutuim edhe gradë globalisht, jënë të ngopuna me që t, um, format të ndryshmet nga cmimit që merë nga cmim pi. Ndështë të diqka që duhet, dikujt i duhet si banale, po është kur diqka përsëritet shumë shpesh, kur është diqka shumë sistematike, kryon um, kryon um, mandej efektet të ndryshmet të individit, të ambientit që kryuat dhe një farë mënyre e e e e um, e ripërtrin, e riprodhën forma ndryshme të seksizmit e diskriminimin. Shqoq në i kryqë është, mendoj që është, është shumë mirë që globalisht ka një farë e ngopje, po dhe ka një farë vullneti me diskutu që nuk, dëmë thonë, kemi e, e, solm seksual, është që është diqka e denume me legjë, diqka e sankcionume, përthu se në gjitha vendet e botës, kemi krijimin atmosferës të keqe, kemi forma ndryshme nga të minë seksual si kuit pro ko, diqka për diqka, kur dikush e kur zën, dikon me favore seksuale. të tonë është, është e qartë në aspektin ligjor, unë më në edhe në ato etikë se që kanë në kuptën nga smimi seksuale, më ndë që gjithë kush në raport etike ndër njërzur kuptën se deri ku mundet me shku edhe cilat janë um, uh, raportet korekte. Kjo më gullia më i ka ardhë me që ato se, ah, po, um, si të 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 dojmë të cenzuru flërtimin uh, mes njerëzve tjera tjera. Uh, unë menoj që shpirtimi du të me qeni dy anshëm dhe me qeni dy njerës që, që kanë vullnet me e flirtu edhe me a, a, e jo i një, një anshëm apo jo për i pozitës së pushtetit. Të në thonë, kur flasim që dikush i, i vërsullet dikujt për një pozitët pushtetit, atër nuk jemi nështë të folë për të apo për pëlqim po jemi të full për diçka tjetër. Shqin, nuk menoj që, e, dhe më thonë, është spektër, është spektër i gjonë, edhe mu me pas diskutime rëtë asaj um, se kur diçka bohet e para haqme për palën tjetër, për gratë, vajzat në këtë rast, edhe mu me pas diskutim rëtë kësaj, se që ka nënkuptën në kjo, përshamu në hapsira formale, si universiteti, në hapsira të vendeve të punës, po dhe në rrugë, Mirë, do të këthemi natë po. kjo pjesë edhe njëherë, po kjo ka një origin, dhe më thonë, trajtimi i grusë si dore dytë e shëqnis. Gjënja kundërt. Po, gjënja kundërt. Kundërt për qkafit. Po, <laughs> shpesh herë, ose shumice në rastëve, si që tha me më mërët, trajtojë si një farë paterice, si një diçka që është për me përmbush nevojat e burit. Kjo ka Kjo është problem religiaz, vjen si problem religiaz. Tre religionet monoteiste kanë um, kan inkopëru uh, një farë logike patriarkale që ka qenë në krahas me kontekstin ku janë zhvillu këto religionet. Bile, uh, burimi i regullave morale religioze vjen si rezultat se gratë shihen si potencial të tentativisht për me për me kanë ose me s'jil të pamoralshme. Kështë që morali burën, nëse i ledzojmë, i analizojmë librat religiëzë, shohmi kët, këtë tendencë. Për mëjmë, kjo është një interpretim. E, nuk mendoj që ka dyshim rëthasaj se ledzimet e në Biblës, Kuranit, Kanë qenë lidzime shumë patriarkale dhe kanë, um, kanë kriju një farë logjike sistematike të kontrolit të trupit, e, mendjes, së grusë, një ka qenë një farë frigjen për gjësi i prej... Këtë në me thonë që kjo ka qenë tendencë për pushtet? Po, po të nxenës për pushtet edhe frigë, po, po është edhe unë mendoj që reflekton kontekstin, dhe thunë, nuk e shua religion, si sociologi nuk e shua religionin, um, detyrimisht si diqka hynore, po e shohë religionin si diçka që i format e religionit, një nëse si është zhvillu religioni, është diçka e kontekstualizume në përruda caktume, historike, në lokacionet caktume, geografike, edhe si rezultati i kësoj ka, ka më vesh, ka, ka mishru um, e, kontekste, ko, koncepte kulturore të cilat kanë egzistu në ato vende. Kështu që um, nuk mendoj që dëmë dh dhëmë të dhëmë dhëmë unë po pëhy në diskutimin e asoj se që ka shkru në Bibel apo që a shkru në Kuran, a, a, po pëhy në mënyrën se si njerës e kanë interpretu edhe si këto a, interpretime, po detyrimisht kanë a, kanë pas një farë vijë dhe një farë logike kë, a, shumë patriarkale. Po, a, për shambull, nëse shumë edhe sot kanë qenë edhe debate që jenë bu mes intelektualve, filozofve, e shkrimtarve të mëdhej, për shambull, ka debate pëse nuk ka a, një e, prift e femër, mm -hmm. ose pëse një femër nuk e thirë e zanin. Më hënë, këto janë trajtime sociologjike, filozofike që bëhen vazhdimisht mirë, po ajo që ka trajtuet si një e, raport mes të dy gjinive, kisha me thonë në këtë rast, është dhe me thonë trajtimi e, në formën e pushtetit. E, se si që dim na, e, dikun e, në vitin 1920 nëse zga për herë të parë gratë fituin të drejtën e votës në... Amerikë. Gratë për herë të parë fituin të drejtën e votës në fakt në Zelan 3, edhe në Australinë 1912-13, duke të që në Amerike fituin pak ma vonë edhe në Evropë është pak ma herë, të Anglija, Në kontekstin e, Kosovar, e, tash na kemi jetë në për një rrugë ku e, e, kemi qenë të izolum, të pushtum, pas taj kemi dalë hmm. për një konflikti edhe si proces këtu ka qenë si një strumbullarë, në munges të shtete, ka, ka qënë familja ajo, cilë rrëthasaj, cilës na jemi mbledhë dhe ajo ka qenë një nga ato fuqit që e ka mbajt kohezionin social. Kështu që si e si shini zhvillimin mrena mre këti konteksti? Mendoj që e para trajektore e... e, e emancipimit gru, zrejtave të grave, janë të ndryshme në kontekste të ndryshme sociale. Um, në Evropën përendimore, në Amerikë, në levizja feministe, levizja e grave, është fillu në korniza tjera, në, në, në kodrë të idejës të drejtës për votë, drejtës për arsem, në më thonë, sufregjetat, E kanë qenë si mismëtare të levizjes feministe në vende e, si Kosova, të cilët kanë qenë në një formë të kolonizum, e, dhe të cilët kanë pas trajektore tjetër të zhvillimit social-politik, ekonomik, zhvillimi apo emancipimi drejtate grave kanë orë ndryshe, përshamu në dreta të grave në Kosovë ka në orë anë të projektit socialist të modernizimit, në tonë socializmi është ajë cili um, ka kryu këqat e e pjesmarës grave në jetën publike, detë e ka detyru në fakt pjesëmarën e grave në sistemin arsimor e tjera tjera, të më thonë ka që një farë modernizmi cili ka ardhë prej naltë poshtë, ku për përshamë socializëm, idea e emancipimit të grusë ka qenë e përfshirë me konceptin e komunizmit, socializmi që emancipimi grusë vjen krahas emancipimit të saj si punëtore. Um, këtu ka debatet të ndryshme, akademike, rrëth asaj se si kjo mandej ka kriju um, ide ndryshme rrëth um, a kriju edhe barë të dy të grave, sepse përshamu gratë kanë hy në sferën publike, mirë po um, uh, role dhe tyrat, uh, obligimet e perceptimet që kanë vazhdu um, për to kanë qenë të njëta në sferën private, dhe më thonë, gratë me gjitha të shdash mi kryu gjitha pun tjera që është pritë për grave tradicionalisht mi kryu në sferën private. Edhe që, dhe më thonë, njona për arsujeve pëse kësë sistem shë. Unë mendoj që, dhe më thonë, nuk është pas mendoj që fakti që gratë kanë hynë sferën publike, faktit që gratë jënë shkollu e shojmë edhe në rastin e Kosovës, ka kryu një loj barazie dhe dhe, dhe, dhe më zëshmërisht është reflektu edhe në pozitën e saj mrena familjes. Unë um, në kësha pas qef me generalizu, sepse më dhe që është ndryshe në kontekstet ndryshme, në vendet ndryshme, um, dhe më thonë fshatë qytetë, më dhe që ka këzistu një dalim, Në, në ato asësi është përceptu roli i, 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 i grave më përgjësi. Me gjithatë gjithat, kulturalisht, të i rivon nuk kanë qenë edhe asë dalimet të mdoje. Ka qenë një, një grupacion i vogël që ka mujtë me dalë për të sferës e mesatarës? Nuk po... me dhe që kjo ka qenë kulturore, kjo ka qenë përshamu në si shuajmë statistikat, në 1989, 19, në diku vetëm 20% e grave, A, janë në tregun e punës në Kosovë, që që kjo pesmarja grave në jetën publike ka që i natyrisht e kushzume pe arsimimi të në po edhe pi mundësive që kanë pasë për mu kysh një jetën publike. Në që një përqindje e vogël e grave në Kosovë me, me gjithat është përqindje prapë e vogël cilat gratë cilat në jetën publike në Kosovë. Nuk mendoj që është kulturore, mendoj që është më shumë ekonomike. Ëm, në këtë zhvillim i bonshën ekonomik Kosova ka qenë vendi më i varfër në Jugosllavi, zhvillimi ekonomik në përgjithësi ka stagnuar. Pra e këto dhe, edhe edhe ëm e grave në hapësirat publike, emancipimit të të tjera të tjera si rezultati i qasaj, dhe më tonë menoj që është ma shumë edhe një rezultat i mungesës e zhvillimit ekonomik. Unë menoj që zhvillimi ekonomik edhe pavarësia ekonomike e grave detyrimisht që në dirit e një um, pavarësie në vendimari njëtate të tyre personale. Kështu që i mende që kjo është ja, shumë e ndërlidhën me pozitën e të në shëshrinë, nëse një gru um, mundet me majt vetën ekonomikisht, mendoj që detyrimisht mundet edhe, edhe merë përsi për me bo, me marë ma shumë vendime për autonominë, dhe është ma autonome dhe merë ma shumë vendime njëtë nësoj. Që mendoj që është ndërlidhë, nuk mendoj që është detyrimisht e kurzume prej um, e kulturës, mendoj që është kurzume pi uh, ekonomisë edhe mendoj që është kurzume për arsimit. Mendoj që në këtë rast, sistemi arsimor është jashtë zakonisht i rëndësishëm në krimin një farë idejës të realizimit të potencialit që e kojnë një vidi burës gru. Unë po pajto mirë po prapë se prapë mendoj që nivelli kulturor e, e ka determinu edhe ka ka me shku që, i, që i, e, e ekonomia familjare, ka ka me shku ka kush ka më shkollu ta nëse kanë qenë tre djemë edhe dy vajza në shtëpi tre djem kanë shumë të më shkollu pa ndonjë far problemi dy vajzat kanë pas kanë pas për to kanë qenë rregulla të tjera kështu që po, në shumicën e rasteve për... po është është, seksizmi po është patriarkaliteti është mizogjenia që është prezente do të thonë nuk po duhem të mohu në asnjë mënyrë patriarkalitetin as seksizmin e e, e shoqnisë tonë mirë po menoj që këj patriarkalitet dhe seksizm dhe të rrimisht lidhet me sistemin në arsimimin dhe, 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 dhe me zhvillimin ekonomik gjithashtu. Nuk, nuk menoj që është i pavarëm, nuk menoj që që, që, që po i thujmë kultur, um, është qa e një trajqme, është diqka që është një farë masë, që atyk, po është diqka që formësot, jashtë dhe akoni shumë pej sistemeve tjera shoqërore. Sa ka qenë familja, sa ka ndiku familja në qëtërimin ose në shtypjen në e, e, e gruas? Hmm. Po, tash... Um, për diri sa ju për përmendi që... Prahvore të ti, si fri familjes. Po, dhe kemi, po, kemi qeni shëshërin edhe enda dhe, besoj që enda dhe jemi që me mëndësi patriarkale. Në pjesër më ma dhe jemi. Um, e, sa so, ka ndiku familja. Po tash është prapë njëjtë familja nuk mui me pa po familje në vakum. Në parem, në parem po flasë. Edhe në parim, është tirë me pa po, në parim, sepse kemi um, modele, format të ndryshme të familjes edhe në Kosovë. A në më thonë, dalimi prapë fshatë qytet, dalimi klasa e shoqërore, tjera, tjera. Dhe më thonë, nuk në um, në sociologi e, e bojë ma komplekse edhe nuk i kemi pashqa që në kjo është që shto. Um, Mendojme i me pas pak një qasje mat nuancume, apo mat më përshtetun në ato aset që ka po të thojmë. Um, në kontekstin ton, mendoj që, si do mos, uh, nëse pëtasim për këtë periudën, pas lutës dytë votërore, uh, relacioni me shtetin, um, shtetin Jugoslav, um, ka qenë ambig, ka qenë i parahatëshëm, pozita shqiptarëve në Jugoslavi, e, ka qenë maj kontestume, e, ka qenë një farë ide që shqiptarët janë të tjerët në Jugoslavi e, e tjera, tjera mos të në, në këto analiza e, historike, politike, um, dhe si rezultati kësaj ka egzistu edhe një lojnë raporti me shtetin i cili ka qenë um, i shumë i para në sensë me në kështu në mëngjes të fjallës tjetër. Um, dhe këtu familja në këto kontekste, shohim në kontekste të shushrive postkoloniale, familja forcohet dhe tyrimisht, sepse bohet e vetë me astreh e edhe edhe e mobilizimit, po edhe mbrojtjes së sigurisë. Në të ndërisa relacioni i shtetit është i me shtetin është i kontestuar në pjesën matë madhe, apo sepse ka aty vitet orta edhe ka shamull shushtë në qytete, njerës kanë qenë matë integruar në idejnë e Jugoslavisë edhe në konceptin e disa familje ma shumë, disa familje ma pak, në këtë idejnë e vlazërin bashkimit, rrë që nuk mujë me folë në përgjësi, mirë po mujë me thonë në përgjësi që lidhja me shtetin e Jugoslavis ka qenë përgjësi në gjatë historisë tonë pas luftës dytë bëtura e kontestuar. Dhe si rezultatja asaj kemi një farë um, ideje që privatja ka qenë një farë strehe sigurisë, mbështetjes bështetjes edhe strehe dhe e rrujtjes identitetit komtarë. Mendoj që kjo është um, një qka që pullumtimet uh, e ndryshme e kanë vënumë pa në këtë rast, e, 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 mendoj që i familja ka qenë e rëndësishme në kontekstin Kosovar, si të mësë. Pse enda nuk jemi të gatshë me këtu fenomene me, me i trajtu, ashtu që shë meritojnë? Unë mendoj që në aspektin, në aspektin akademi, këllum ka shumë hullum të ustritë, cilë të merën me, me probleme të si tila. Si shoqëri? Po tash si shoqëri, unë nuk i di këto, këto qështje këto që jënë ma komplekse dhe edhe trajtimi tyre tëre ma kompleksi, bazuar në hullumëtim, është diqka që ndodhë në një farë rethit caktuar në gjithë shëqëri, apo në një farë rethit në byllën, me që në Kosovë me gjithë kufizimeve që i kemi për me bo hullumëtimet mirë filta, një farë vullnetje dhe egzistojnë një farë um, sidomos të hullumë të, të ndryshëm, e pa egzistu dhe në kalume, një farë e, e, qasin me trajtimin ma të drejtë të, të drejt këture qështjeve. Ta shumë nuk mendoj e që um, nuk e di, unë mendoj që në përgjësi um, duhet me u uh, sistemi arsimor, me qenë ma i mirë, në përgjësi në shkollën fillore, në shkollën e mesme, edhe me i kriju një qasje ku um, qytetartë e Kosovës mësojnë me qenë ma kritik, edhe se rështë edhe ma vetë kritik, edhe ma të nuancumë në në um, njërën se si analizojnë edhe problemet shëqërore edhe si ndëllidhin ato me njëna tjetër. Një në prej pikave kyqe që përmenë arsimin, për shambull shumë libra, të shkollës fillore dhe të mesme fenomenet të ndryshme të tila që fare jemi të ipermen, i përmen, i trajtojnë si devijime, si problemet të, të i paracitësin në, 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 në një farë njëre negative dhe parasë paras, <laughs> paras, gjithashtë do të dhe një reformim i asaj që ka mësojmë. Um... Po, unë mëndë që sidomos uh, në pjesë ku ka seksizm, ku ka racizm, ku ka format ndryshma diskriminimit, um, që jënë evidentu që disa vjetë në, në, në kurikulat um, e gjitha niveleve të arsimit në, në Kosovë, duhet me u um, rishiku, rimendu, po më nëjë që ka duhet me u rimendu dhe me u rishiku, mas shumë të e është në një farë mënyre, mënyra se si imsojmë uh, uh, fmit në Kosovë. Mjëra se si mësojnë me mendu dhe qasjen që e marrë. Në më thënë, na halaj jemi në sistemin ku kërkojmë prej fmive tonë me majtë men, me memorizu dhe me përsërit a, në mënyrë shumë mekanike a, a, informatat. Nuk imësojmë me u angazhu, me, me qenë me bo pytje, me, me qenë me mendu mënyrë kritike, dhe më thënë kjo me ndonjë që është diçka që mungon, nështë në ta është ma me rëndësi uh, se si mimi su, me mendu se sa ndështë a informatat që, që ju japim. Informatat që ju japim, si mos kur kanë karakter diskriminus, natyrisht që nuk duhet me pas asë një tolerancë, asë vend ka shumë vite tash që um, kemi shumë organizata në Kosovë, është kemi shumë hullumtime në mënyrë um, shumë sistematike, kanë evidentu dhe thodin, në faqe që kaqë në librin e klasës shtate, edukatës qytetare, a për kufizimi për familjen, është diskriminus, a, a, është i gabum edhe ka vite, vite që ka i li bëshkon në ributim edhe që ai dy, që ato dy paragrafe që duhet me u rishkru mu, uh, rimendu nuk shkruan. Kjo është të më thonë vazhdanë në të gjitha nivellet e arsimit në Kosovë. E kjo është më ndej, ndështë ta këto po flasim, më për një farë neglijenëset e institucionëve tone me i marë që ato raporte që në shkullu me më një shumë uh, sistematike dhe me po apëtët, aha, pa po, që janë i zëtë kjo liber, po e takëqyrim, ta hekim, ta editojmë, që është të botë me, me gjitha liber, po është kjo mandej që me gjithimi që të mekanizmi um, e, që është ma proaktiv e, dhe merë kritikën dhe e, e, e adresonë si duhet. A jemi në shësëri seksiste? Në mas të madhe jemi. Por raciste? edhe raciste me nëjë që jemi. Se këto dy elemente jënë... Shpeshe dhe ko egzistujnë. Oshtë interesante me po uh, uh, që se kemi se kemi adresu apo nuk e shohim racizmin në shushri tonë um, nda i komunitetit raje, nda i e tjera. Përshamu, dirisoan na kemi qenë vetë viktim e racizmit të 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 pushtetit të Milosheviçit të Serbisë ndaj Kosovës, kështu që është interesante me po se si nuk kemi mri edhe nuk e adresojmë dhe nuk e shohim si racizëm. Të na tash së voni me një intenzitet pak më të lartë trajtohen edhe problemet e grupeve të marginalizuara. Ëh. Mm -hmm. Në rrofshë sociologjike. Mendoj se në një shumë si përfaqësore drejton. Po, të Këtë dishtë atë jo bëjnë rofshin sociologjik, mm. që shesheni ju këtë debat rrëthksojna? A është uh, një, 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 një debat si një farë makiazhi sa me, mm. me u paracit para të tjirve, apo ko, ka diçka substancione që vërtit në poduina më këtë pika vetë vetë edhe me trajtu këtë problematikë? Hebe ne që një sheshi ba, bashkohore... Um, shumë qka ka të bëjë dhe me trendet dhe shumë shka metet në qatëfar nivelin si përfaqësor, po um, trajtimi i diverzitetit dhe um, krijimi i hapsirave për me qenë dryshe, në qëfar do mënyrë dhe formë, mos me qenë uniform dhe mos me u pështat kalëpeve të para përcaktuara, të paramenduara, si gjinore, si seksuale, si etnike, racore, ne, ne, ka nevoj për më shumë se debat retorik. Um, tash, na kemi bo përmisime në sistemin digjor, me në që kjo është mirë, um, po dhe më thonë, ndryshimet në shushrim përgjësie dhe krimi hapsirave dhe krimi mjediseve um, që pranojnë njerës me që e ndryshe, ly pak ma shumë, me nëjë që kërkon me pas një prap um, një farë sistemi arsimor uh, uh, ma të mirë, uh, ku uh, nuk tjetrit, uh, uh, një është i kërcnum prej tjetërit që se nje, nuk një është i kërcnum për i pat njoft të pa njoftërës, uh, dhe nuk e sulmon të pa njoftërën veç se po nje, po ki një farë kureshtje me njoftë dhe me uh, me e kuptu, me, me, me lën të tijlë, kështë që me po që para, kjo është... Una, para se me dash me njove që kemi kriu gjykimin për ta. Po, um, që kjo është problemi, mande i, nëmdhën, kjo është problemet e diskriminimit, ku, nëmdhën, pa, pa e njove tjetërin, pa e kuptu tjetërin e, e diskriminojmë. Kjo, kjo shpesh është në dhe në natyre njerëzore që me, me kriju konceptin e tjetrit, edhe më ndej me, me thonë, tjetri është kë, tjetri është aj për mu, në varët me cilin grup jet, jetu folje për kënë kën është tjetrit. Kja sikur është për të fatë se na jemi një shëqëri baja e frustrume. Edhe... Një... <laughs> Kemi, më në mendoj arsijemi me që e të frustrume, me jemi shumë të izolumë, jemi shumë të varëfën, jemi të pa punë me një sistem... A do të dojtë që këtu të nëjë në bumerang? më bumerangë? Po, nat, po me nëjë nuk jemi të frustrumë pëse kena diqka në ADN, po jemi të frustrumë për i rëthanave në të cilat jetojmë. Shpesh e re rekom bo këtë pyjtje dhe vazhdoj me bo, a mujna me dasht tjetërin që ashtu qysh është? Me pranu që ashtu qysh Pa i tash kjo, o edhe filozofike, o shmanje që shtje dhe... Nuk e di, a mu i me dash tjetrin ashtu që shë është, si është në ka njëherë kjo puna e dashnis, me do është, nuk është edhe nevojshme, ka njëherë është edhe nevojshme veç me ljonë tjetrin me buqa do që mos me marë si uh, obligim tonin me e disciplinu tjetërin, mos me jepë vetit drejtën me tregu tjetrit si me, me jetua dhe po qa me bu. Ka njëherë dhe qa që mi afton, qa që është e nevojshme, s'ka nevoj mu do është. Menoj, <laughs> po minoj më doshtë, ma nej më doshtë dosht gjithë. Ajo është ditë një farë gati si një farë um, uh, një topije naive që mu me pritë që ato, po uh, thjesht me kryu një farë um, ambienti ku nuk e konsideron që është uh, që ki drejten një të regu tjetëri si po, me të më. Një, një nga problemet këtu të na është raporti gruaz me politikën këtu politika të na e ndëshirë që një punë që duhet me umorë uh, burët. Një nga kritikat shumë të mëdhaja në fillim, kur është bërë presidentja Jahjaga, mm -hmm. pa qenë që gratë me udhejtë shtetin. Mëndë prapjena në qatë Unë menoj që na kemi e figura shumë të uh, artikulume dhe të fuqeshme politike që në gratë. Uh, mendoj me shumë nëse shiqoni respektin që i e gëzën, prezidentja ja hioga e, aresht, nuk rasot ra për me respektin që i e gëzën prezidenti i taneshëm në Kosovë, kështu që i mendoj që kjo është diçka që të gjithë pajtohen dhe ata që si ka pëlqy ja hioga. Në politikë nuk mendoj që kemi munges qatë shumë të grave zëshme, na dhe në kalumën kemi pas grasi, Luljeta Pula, Beqiri që ka qenë ngrushu me artikullume, me, me, me uh, qëndrime, e, e shumë të prera, a, në fakt, gracia si jo, graci si ka që usha jashari, gratë tjera që jemi pas, um, pol politika, në qenë gratë të cilat kanë qenë një ashtë zakonisht fuqishme, edhe kanë qenë gratë që kanë gëzu respektin të qytetarët. Po ku të kota 30%, se shenikë? Se këtë diqysh është një farë kote që e ka dhe një farë kleqke. Po, a dinqysh, une gjithëpun e citoj një politikon e, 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 e franqese kur e kanë pytë, kur për herë të parë është hyj kota në, në Francë, pas lutës gjithë botërore në vitet e 50-a, edhe kanë pytë, kanë, po mirë, si pëndihën ju, tash që ju kanë zhjedhë në pozitën që jeni, vetëm që jeni gru, dhe ajo ka thonë, um, punina po ma mirë, se sa të më kishin mos të më kishin zgjedhë vetëm pse e më ngru. Dhe më thonë, unë me nëjë që në, në shumë sisteme të na, a, kota është e nevojshme, sepse ka gra që, më thonë, përshka kështë ati mentaliteti edhe klubit burave, si po i thu, a, nuk kishin mri kur me, me depërtu për kunder vullnetit, inteligencës, ambicjes, Me, me, me dhe përtu. Mendoj që fakti që e, kota funksionon, e shohim edhe në parlamentin e Kosovo, të më thonë kemi pa po në fillim, e, kemi pas po shumë përqindje shumë të vogël të grave që kanë qenë në parlament, me sistemin e kotave, kemi tash 30% që në detyrum, po kemi gjdo gjenerat të grave që hënë në politikë, e kemi matë fuqeshme, matë zëshme, ma, me qëndrime, e, ma dhe më tonë, qëndrimet qarta, idet qarta politike. Dhe më tonë, unë nuk mendoj, mendoj që sidomos sistemi kotave në parlament ka dëshmu që kotat funksionojnë dhe që sidomos kur mësohemi me i pa po grat në pozita si presidente, um, e, deputete, uh, kryon e, e, e normalizon, e, e normativizon prezencën e grave në hapsira publike. E shtu e thonë këto, nuk me nëjë që dikush veç pëse është gru mërin me i artikulu pa barazit gjinore, pa barazit në përgjësi në shoqëri. Nuk me nëjë që vetëm reprezentimi i dikujt, apo vetëm biologia i dikujt kryon edhe ndjeshë mëri të domëzdoshme ndaj pa po, po, unë, unë me që në kontekstin të duhet du të me i vendosë kotat në të gjitha sfera. Zakonisht, kur flasëm për këtë raportin ose për të drejtat e grave, shpeshere keq kuptohet se si një përshkak se si rëmbys të drejtave të ty janë burrat. Për shambull të libri seksi dyti si mundëbëvalit, ajo eshtra, pëj, e shtron një nën për e pytjeve thëllëpësorë, thotë se qka i ka bo njeriu, njeriu të grua. Kështë që ishtin të dy, të dy përshkak se ka edhe shumë gra, që janë mjaft të, të afta për mirë mbajtje në këti ingjeneringu të patriarkal. Po, po, edhe gratë participuin në mbajtje në patriarkalitetin, në mirë mbajtje në ti, Um, unë mendoj që barazia si koncet, barazia gjinure, nuk ka të bëj vetëm, nëmë të rëndë, ky burr edhe ky gru, mendoj që përgjithësi ka të bëjë me sistemet të padrejtësisë edhe me një lloj riekzaminimi të asaj se prej ka vijnë, si mbahen, si ndërlidhen të të në përgjësi, në en, këto sisteme të padrejtësisë në përgjithësi në shoqëri. Mendoj që i fan ndjeshmërinë me mënyrat se si ndërlidhen këto sisteme të paparazis, um, është e nevojshme me kuptu... um, ai, faktin se sa so gjithë përfëshirë so është problemi. Që kanë në, në me barazi gjenore, kur themi, që ka kërkuat në këtë pikë? <të> Unë un, mendoj që me barazi gjenore në në kuptojmë format ndryshme të barazis, barazin ekonomike, barazin politike, dhe më të nuk e kuptojmë vetëm një form të përshamu barazis para ligjit. A, mendoj që një farë ideje e, e, e barazis në kuptonë ba, barazin ose mundësin në, në, në shonë se të barabarta jetësore dhe pse ajo është gati se si e po mundë në sistemin në të cilin operojme, në i që në këtë rast për shemull, artikulimet levizjes feministe, si të mos këto 5-6 vitet e fundit, janë artikulimet cilet e shohin e, e në lidhjen me sistemin neoliberale, shohin që këtë sistemi kapitalist është po ashtu shtyps nda i grave, burave dhe të varfurve dhe të gjithë tjerëve të marginalizum globalisht. Kështë që uh, mendoj që uh, më të në më thunë varsisht se ku që ndronë edhe se si ishe ndër lidhjet. Mirë po mendoj që është një tendencë në përgjësi në akademie dhe si do mos në vizjen feministe globalisht me po ndër me sistemin kapitalist edhe format dhe... ndryshme të ndryshme të shtypjes që kryon sistemi kapitalist. A, për këtë... gjitha grupet e margjinalizume, në vitin e kallum kemi pas këto protestat anti-Trump, në Amerikë një anorë që janë qenë protestat ma të mëndoja feministe që, që një kod gjatë globalisht edhe një prej artikulimeve shumë qarta dhe pozicionimeve shumë qarta në atë ku ka qenë që kjo idea e 99% që dëmë thonë 99% të njerëzve që jemi në, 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 në këtë antë edhe një që i kontrolon resurset edhe pushtetin botror, të më thënë, është që e ndër lidhje me që to pabarazit tjera shoqërore që është e rëndësishme. E levizja feministe në për momentin, mendoj që i shektu në këto problemet të ndërlidhura shumë gosht me njëra tjetër. Uh, që për mu barazia o shkon, uh, barazia gjinore, shkon me luftën për barazit tjera shoshrore, si ekonomike. Gruja është pies e historisë, e etjes historike të poplit Kosovës. Mirë po shpesh është e launën anështë jashtë kësaj sferi, jashtë si tendenës. Mhm, që unë un së dhysh atu um, për nj, një hullum të temë dhe për një diqka tjetër që jemi tudasht me e bo, eshte atu ish i shqyqu uh, uh, bashkë me një kolegë tjetër gazetat e viteve të 90-ta edhe um, pjesëmarjen e grave dhe për shumë të mundë gjithmonë gratë janë um, apsirat në gazeta edhe më ndoj që nuk ka ndryshu shumë edhe sot nëse bojmë të njëtën analizë, mirë po është shumë interesante me po që gjithmonë flitet për gra si um, nana, të bia dhe motra tona, asë njëheshtë flitet për gra si gra, si individ, si um, subjekte, po gjithmonë në këto graja në relacion me burat edhe që ashtu shihen. Njëra se si për shumë të kishe protestat të organizuara vetëm prej grave edhe një, një, një qëndrim politik, publik, të menduar, të artikuluar, po prapë në njëra se si reprezentohen um, e, e, e shmang që atë uh, agjensin e shmang me pa po vullnetin, me pa po subjektivitetin e grave, me pa po fuqinë e tyre e gjithmoni që në një farë pozite e, e tonë, marginalizuse apo gjithmoni që atë një farë pozite si, si më shtetë se mendoj që i këto është që e mandej që um, e logika mentaliteti seksiste patriarkal që operon edhe po qenë vedishëm për to. Cila është nga ato feministët që juve ju kanë lanë mbresa ose ju kanë, ju kanë motivu? Ka disa uh, të ndryshme, për arsye të ndryshme, uh, si, si, si pedagoge, si dikush që uh, um, me ndonë për edukimin, për qenë Bell Hooks, um, si uh, dikush që e kryon që atë ndërlidhjen me sisteme me ekonomike, në përqenë nënë si frejshët, um, koplët për tjera që vinë prej uh, uh, shkollës postkolonialiste që flasin për ndërlidhjet e ndryshme, kontekst, nevojën e kontekstualizimit, të historizimit, të problemeve shoshrore, uh, po edhe që ati gjetjes, që ati qësaj universalës edhe, edhe bashkëpunimit global ti mendoj që, me që euh, ka disa varësisht se për qka shkrujnë dhe si shkrujnë. Aktualisht, të më thon, në këtë procesin sa ju jeni marrë dhe merë me me problemet të ndryshmet mhm. të tila, si me në cilë është cilë është pozicioni cil së i grus në Kosovë? Grat nuk janë kështu si që është janë asë burat, asë janë një kategori homogene, asë më të në grat, edhe që të jënë kejtë grat, um, ka dalime mes grave, nuk është kategori homogene. Menoj që statistikat në Kosovë të regojnë që gratë në Kosovë në mënyrat ndryshme, në besin halat të diskriminume, në Kosovë në shumë pak të përshime në tregun e punës, në um, krasim vendet në rajon, edhe në numri i grave në tregu e punë është shumë i vogël, në si rezultat pavarësia e ekonomike është shumë i vogël, um, nuk egzistojnë në shta probleme që i kemi pas para disa vjetëve, po problemet prap janë të mdoja, barë e grave, gratë në Kosovë, prap statistikisht uh, janë në këtë përçindjen, si do që i përkasin varfrisë ekstreme, Um, në më e shohim që edhe statistikat nga të reguin për pabarazi um, edhe për diskriminim të bashdushëm e sistematik të grave në Kosovë. Edhe bëmë nëjë vrasjet uh, e grave, dhuna, uh, gjitha këto i kemi, kemi dokumentume, kemi protesta, kemi bo. Um, Njëra ndryshme mundohemi me një grupi madhë, me ndëjë që sot që është, që është e, e mira, sot është që egziston një farë mos kritike, dhe egziston një farë grupi um, i cili um, merë përsi për me, me me protestu, merë përsi për me, me reagu, ndaj i pa barazive shushore, më ndërë që kjo është pozitive. Ka një farë zingjiri të se si të nënkuptu shumë të trajtimit të fenomeneve që i përmena për shambull të vrasës ose trajtimit të, trajtimi të, të dhunës, disi si kur uh, shkonë si i në familje e deri në pozitat më të lartat të sistimit. Po, sistemit. në rastet tona, për shambull në rastet këtë vrasjeve të, të grave, për shambull në 2017, amin në rastet të cilat jëmë botë dukshme, Um, dhe të cilat më ndeshë që sistemi unë ligjor uh, nuk i dënon uh, në, si pas meritës, sepse prapë egziston që ajo logika uh, e diskriminimit, e seksizmit, edhe egziston një farë logike e mosdënimit të, të dhunusve, uh, sepse um, prapë është uh, ideja e bërë drejtave, i detë që i kemi i për gratë dhe bura për dhe e pushtetit në bimë gjithë. Linda, falim dhe re që kënë këtë bashkë për sëdem. Falim dhe re. Që ku zderuar ka që këshë në natën e mirë.